Mbrëma të dashur miq, edhe këtë të marr do të jemi bashkë, do të kalojmë një natë të bukur në shoqërinë e njëri tjetrit, jo vetëm me mua, kuptohet, por edhe me të ftuarit tanë, të cilët gjithmonë i përzjedhin me shumë kujdes, me shumë dashuri, nga ato personazhe që duam të mbushim me sa më shumë pozitivitet, po edhe ndonjë lot po e derdhën tek tuk, nuk na ngel hatri, përkundrazi. Gjithsesi, përpara se shkojmë tek këto gjërat e bukura, dua të ndaloj për pak minuta tek një ngjarje që vetëm pak ditë, javë më parë, tronditi gjithë mentalitetin shqiptar, gjithë opinionin publik, sepse kishte të bënte me fëmijët. Edhe pa çka se jemi mësuar çdo ditë të shohim në jetën që na rrethon, në rrjetet sociale, në takimet e përditshme që kemi me njerëzit, dhunë verbale, urrejtje, inat, në parlament po, edhe së fundi madje është dhunë që është ndruar edhe në dhunë fizike. Sërish, ku bëhet fjalë për fëmijët, dhimbja është e madhe. Dhe pashka se ju mund thoni e po kaloj ajo histori, u quam, protestuam, sërisht, unë them atë fjalin që e kam thënë disa herë në këtë emision, në fakt. Ka disa ngjarje të cilë, për cilat nuk mund të themi që dhja më e madhe tre ditë zgjatë dhe më pas t'i harrojmë. Për kundra, zi duhet t'i flasim sa më shumë, me shpresën se do ndryshoj diçka në këtë shoqërinë tonë që me të vërtet më vjen shumë keq ta them këtë fjali, po kam përshtypjen që sa më shumë kalon koha, aq më shumë e dhunshme bëhet. Reagime ka pasur shumë rrjetet sociale dhe jo vetëm, megjithatë edhe unë dua t'i them dy mesazhe të fundit, me shpresën që nuk do t'i rikthehemi më temave të tilla. Përpara se të merrni vendimin për të nisur punë si edukatore, si mësuese, në arsim, sigurohuni që doni vërtet ta bëni këtë gjë. Ka disa profesione që nuk janë thjesht një punë për të bërë, po janë mision, janë një thirrje e brendshme, janë dëshirë për ta bërë këtë gjë. Dhe kur bëhet fjalë për punë të tilla që kanë të bëjnë me fëmijët, dëshira duhet të jetë dyfishme e madhe. Mos bëni kurban të gjendjes suaj të shkatruar psikologjike, fëmijët dhe më pas ne të gjithë shoqërinë. Dhe mesazhi i dytë është për të gjithë ju që thoni, "Ok, e braktisi fëmijën." Po, çfarë nëna është ajo? Edhe filloni mallkimet edhe të sharat. Dhe harroni që ky fëmija nuk ka vetëm një nën, por ka edhe një baba. Dhe në raste të tilla, përgjegjësia është e të dy prindërve. Nuk është vetëm nëna që braktis, është dhe babaja ai që braktis. Dhe mbase nëse do të kishte një baba dhe do të ketë baballar më të përgjegjshëm, edhe nënat nuk do të detyrohen të kalojnë trauma të tilla psikologjike, depresion pas lindjes për cilën kemi folur më shumë, edhe të shkojmë pas në veprime të tilla, të cilat pa diskutim janë të të mershme edhe na kanë tronditur gjithve. Por, unë e thash në fillim që ky do jetë një emision i bukur, me të qeshura, me humor, me personazhe pozitiv, kështu që shkojmë një herë tani tek Hajde Flasim, edhe më pas do të zbulojmë me radhë të gjithë ftuarit që kemi përgatitur për ju. Ajo është një nga balerinat më të mira në Shqipëri, ajo që e mirë sa që na e mori Amerika, edhe nuk e shohim më në skenë, nuk e shohim më në televizion, megjithatë në Instagram mund ta ndjekim edhe aty na bën zilime të drejtën me jetën e bukur që bën. Ka ardhur në Shqipëri për të bërë sa pushime dhe thash, po e marr dhe ta pyes pak se çfarë bëhet me jetën e saj, duket sikur është larguar një çik nga baleti, sikur po e merr shumë seriozisht politikën, për të cilën dikur në një emision që unë drejtoja dhe që quhej Thumb, ka thënë që e ka shumë seriozisht politikën dhe do bëhet kryeministrja e këtij vendi ose presidentja. Adelami, të kujtohet? Më kujtohet. Presidente apo kryeministra? Kryeministra. Kryeministra. E Shqipërisë apo e Amerikës tani? E Shqipërisë, do duhet bëhesh e Amerikës, por nuk kam lindur në Amerikë, kështu që më ikën kjo mundësi. Ai jesh presidenti duhet të jetë i lindur në Amerikë. Edhe pse tani jam gjysë amerikane. E pra, se ku do thoja? Tani jam gjysë amerikane. Urime, urime, pritni, po pritni, urime. Hajde me një të gjatë. E të lumtur. Si është tani që ke pranë një amerikane? Zoti madh, nëse martohesh me dikë që ka pasaportën amerikane, për sa e merr në shëtsin? Për 6 muaj. Për 6 muaj? Po, nëse është shpejt expedite procesi, për 6 muaj. Nëse je femër dhe për të martohesh me një femër për të marrë... Po, në më ndesh që ti ishe martuar dhe shumë e lumtur. Wow, jam e martuar! Po, unë e lumtur jam, po dhe me lumtur me burrin tim, po të martohi me ty për pasaportë. E ditorë, da, pravonte. Shiko,
shiten siç bëjnë përpara, më thon shitet një martesë e tillë, po theme funksionon. Kështu thon, kështu thon, me të dëgjuar e kam. Shqyr zotit mua nuk më është dashur ta blej, unë mora me punë. Si e morë pasaportën? Unë kam marrur, kam pasur vizën e punës, që është quhet viza U1, që është me aftësi të jashtëzakonshme. Kjo ndodh për balerinat, zakonisht edhe për këngëtarët. Pastaj unë aplikova për green card dhe pas green cardës aplikova pasaportë. Është një proces pak i lodhshëm, por ka të procesit që thua, ja dola vet. Dhe është shumë bukur. Dhe ti në Amerikë ja ke dalë vetë gjatë gjithë kohës. Në një nga universitetet më të mira, në Harvard, ke punuar në produksione të rëndësishme. Si ja dilet vetë në Amerikë, Adela? Ja dilet duke trokitur në çdo derë dhe në ato dyret që të nuk të hapen, ti prap troket të nesërmen. Mbaj mend, kam parë një intervistë, nuk mbaj mend eksaktësisht kush ka qenë personazhi dhe ka thënë që në çdo audicion që të jetë, edhe pse mendoni që nuk është audicion i duhur për ju, shkoni dhe konkuroni, sepse në një vend të saktuar do të takoni dikë tjetër. Unë shumë audicione kam shkuar dhe s'kam ditur se për çfarë kam shkuar. Njëherë kam fituar për të kërcyer në korçere. Dhe pasi na zgjodhën, pas 1000 vajzave, ishin 5 vajza dhe ato shumë të lumtur dhe hapnin kontratën, se bëi fjala për një korçere më të mëdha të Amerikës, që është shumë prestigj. Dhe në momentin që unë marr kontratën dhe pash, më falni, thash unë dhe t'ja dhuroj, t'ju jap ju dhe t'jap një vajzë tjetër, se unë se kisha ide fare për çka kisha shkuar në audicion. Ai shumë e mora për zemër këtë këshillin që ti shkon në audicion. Sa po pse nuk duhet kërcejë në kroçera? Unë e dashuroj lirin time, edhe për mua është e pamundur, mendoj se nuk ta përballoja dot psikologjikisht të isha në një vend të mbyllur. Edhe pse ata sigurisht ndalojnë dhe shikojnë më të ndryshme, mendoj se personaliteti im nuk do ta përballonte dot për çerën, edhe i thash jo. Pse vajte në Amerikë? Mendoj se më çoi fati. Mendoj se nuk ka qenë ëndra ime, nuk ka qenë kurrë ëndra ime. Amerika s'u më shkon të ndërmend se unë nuk kam asnjë familjar atje. Kur unë kam qenë në fund të shkollës baletit, kur para se të graduohesha, kisha postuar disa foto baleti dhe ti kush kishe marr foton time dhe kishe bërë një reklam për një audicion në Itali. Dhe unë e pash tek share, dhe unë i them time më e ma, ka bërë dikush share këtë foton time. Dhe më kujtohet se kanë qenë ato kompjuterat e mëdhenj që ne përdornim. Dhe mami thotë, "Çfarë? Tash është një audicion në Itali." Mami tha, "Do shkosh." Po jo, më çpun kam unë tash atje. Unë diplomohem, pak a shumë mendohej që unë do vazhdoja në teatr të operës, unë gja kërcejan teatr të operës. Ishte një rrugë shkruar për mua, nuk kisha pse të lodhesha. Shkova në audicion në Itali, ata më ofruan një muaj trajnim në Amerikë dhe pas asaj ishte histori. Dhe në Amerikë, ku ti the ke bërë shumë audicione, shpeshherë dhe pa e ditur, të ka funksionuar gjithmonë mirë, ke marrë gjithmonë atë që ke dashur, ka pasur zhgënjime? Pa tjetër, shpeshherë. Më tregoj një. Ka pasur raste që kam konkuruar, kam shkuar në deri në 20-çe dhe kanë thënë, tre vajza duhen, ju 17 të tjera jeni shumë të mira, por për çfarë roli ne kërkojmë, për një vajzë me këtë gjatësi, me këtë tipare, me këtë flok, ju nuk jeni e duhura, vetëm për këtë rast. Dhe më pëlqen shumë se mënyra se si dhe refuzimin, ata e kanë një mënyrë për të thënë që ju jeni të jashtëzakonshëm, thjesht nuk jeni jashtëzakonshëm që ne duam në këtë moment. Kështu që ka pasur të tilla, në fillim duket pak e çuditshme se mua nuk më është dashur bëj audicion asnjëherë në Shqipëri. Ka qenë pak shok, sidomos ajo e pritura në përradhë, rrotullohen rreth pallatit, hyrja, sepse ka shumë balerina, sa të duket vetja tepër e zakonshme. Dhe ajo është pak e vështirë të punosh me veten dhe ti kujtosh vetes që patjetër që je si gjithë të tjerë, atë absurdisht, po ke atë veçantinë tënde që të bën Adela dhe që unë ta marrësh të vend e punës. Dhe që ti gjithmonë e tregon me shumë krenarie, sepse një nga tipat e tua dalluese është pikërisht ky vetbesimi që ti e rrezaton edhe mendoj që është shumë e rëndësishme. Ka pasur momente siç e tregove edhe ti ku vetbesimi mund të jetë sheshuar totalisht në Amerikë ku ti shikon që ka shumë të tjera shumë të mira? Ka raste shumë, por unë punoj shumë. Një nga gjërat që përpos faleminderit universit ose zotit, varet në çfarë beson, për talentin, që të paktën më shton nga pedagogët e mi që jam e talentuar, kam një natyrë që jam shumë punëtore, por sigurisht që edhe mua më ndikon dhe në rastet kur ndihem dhe them nuk dua ta bëj kështu, un kam mamin që e kam aty dhe thotë do ta bësh, sepse kështu ashtu prindërit e mi janë gjithmonë ajo shtysa kryesore që më kujtojnë pse kam arritur deri këtu dhe pse duhet vazhdoj. Kam mik në Amerikë. Unë dhe që kam mikë në çdo vend të botës, dhe Amerika është sidomos më shumë e njohur për connection. Është një numër shumë i madh popullsie, që nëse ti nuk ke një njohje të vogël për të paktën të treguar orarin e audicionit, është problem. Sigurisht që ti duhet të jesh shumë e talentuar për ta marrë audicionin,
por atë orarin duhet ta tregoj dikush që e din. Në Dancing with the Stars në Shqipëri ke shkëlqyer. Faleminderit. Ka pasur një moment ku ti ke ndërruar të jesh pjesë e Dancing with the Stars në Amerikë? Patjetër që po. Edhe sot e mendoj, madje këtë vit kam vizituar LA pas shumë vitesh që un kam jetuar në Amerikë, shkova vizitova LA sepse për të qenë pjesë e Dancing with the Stars duhet të jesh balerina e cila je vendosur në Los Angeles. Nuk marrin balerin nga New Yorku dhe ata nuk kanë audicione. Kjo është një nga gjërat më problematike. Që do të thotë? Që do të thotë që duhet të njihesh me njerëzit e trupës që kërcejnë atje. Dhe nëse ti je shumë e mirë, ata të sugjerojnë për të bërë një mini audition me producentë dhe që ti jesh pjesë. Problemi është që mua nuk më pëlqeu Los Angeles si fare. A, pse? Është komplet e kundërta e New Yorkut dhe unë jam i natyrë New Yorku që dua të vrapoj, dua televizje, të dua ta kem çdo mëngjes kur zgjohem në New York, në rrugën time po ndodh diçka e re që ka ndryshuar. Kurse Los Angeles kishte një natyrë shumë chill, njerëzit pinin kafe, çohesh në orën 12, kishte një ndjesi tjetër jetese që nuk besoj se do e sakrifikoj as për Dancing with the Stars. Ja. Po në Dancing with the Stars në Shqipëri, këto dy edicionet e fundit, pse nuk erdhe? Unë e mora ftesë dhe realisht jam dhe shumë e vlerësuar që pavarësisht se unë jam larg, është kujtuar për mua për qenë pjesë e këtij produksioni. Unë kam shijuar shumë Dancing, ti e dini, kemi qenë një vit bashkë. Është një produksion jashtëzakonshëm, ja sugjeroj kushdo që merr pjesë. Mendoj që është një etapë jetësime që unë e kisha arritur dhe e kisha finalizuar dhe nuk do doja ta ripërsërisja, doja që njerëzit më mbanin mend ashtu siç kam qenë atë moment. Sigurisht më mirpres produksionet e tjera, por mendoj që Dancing është mbyllur. E kam mbyllur. E ndjek në një çik? E ndjek me dëshirë. Është produksion i jashtëzakonshëm, pavarësisht se mua nuk më pëlqen shumë kjo largimi që po i bëhet pak artit dhe fokusi që po largohet nga kërcimi dhe shumë tek debati. Unë mendoj që media ka një forcë shumë madhe ta edukoj publikun, edhe pse ne mendojmë që çdo publik, edhe ai amerikan, sigurisht ka qejf Big Brotherin, telenovelat, është natyra e çdo kujt. Por mendoj që forca e televizionit për ta edukuar publikun është më e madhe. Dhe fokusohesh pak më shumë te kërcimi, mendoj që atje fokusohet kaq shumë debati sa ndonjëherë harrohet çka u kërcyer përpara. Unë kam harruar kush kërcimi ishte përpara. Kjo është e vetmja gjë. Ti e përmendë Big Brotherin. Emri jot është lakuar pak të në ambientet tona shpesh herë si një nga konkurentet. E ke menduar ndonjëherë të futesh seriozisht? Vitin e parë i thash jo. E kam menduar. E kam menduar sepse mendoj që realisht është shumë përfitues për njerëzit të cilët duan të jenë më të famshëm, sigurisht për vlera monetare është e pa diskutueshme, dhe mund të arrish shumë gjëra të mëdhaja. Problemi është që çfarë më vë në peshore që gjithë kohë si peshore që jam, është famën aktuale dhe një gjatësi që unë shumë shpejt mendoj që ta bëj një kalim të paktën qoftë jo vetëm unë si kandiduese në politikë, po unë kam shumë qejf të merrem të run campaign, të drejtoj fushatat elektorale. Dhe mendoj se do të jetë pak e vështirë që njerëzit edhe të më shohin në përditshmërinë time. Nuk dua të jem e lezueshme për publikun në momentin që unë dua të bëj gjëra në thojza të mëdhaja për të ndryshuar jetën e njerëzve. Prandaj, kjo është dilema. Jo është dilema, ama nuk është se është ndarë mendja. Po, peshorët prandaj kanë dilema. Rinë gjithmonë kështu të kesh. Nuk më do ishte çudi nëse në këtë edicion të tretë asnjëherë nuk i dihet. Nuk i dihet kur më thuaj kur. Kur më thuaj, unë këtë e them gjithmonë, nuk i dihet, ka një dilemë. Bëhet në Amerikë Big Brother se nuk e bëhet tani nuk ka Big Brother VIP dhe nuk është ndjekur, janë gjithë programet e tjera në Netflix që cilat ja kanë marrë vëmendje, por nuk ka vëmendje. Okej, okay, sa mendova thash, nëse do e shikoje veten atje. Dhe më shënse përmende politikën. Pse të pëlqen politika? Duket pak e vështirë një balerin, një vajzë e dedikuar mbas artit, mbas modës, po ashtu se që jeti. Politika duket e ftohtë, duket e ngurtë, nuk gjej një lidhje mes të dyave. Unë kam qenë dashuruar pas librave që në më shumë të vogël dhe gjithë jeta ime ka qenë e dyzuar mes kërcimit dhe studimeve. Kur kam qenë në shkollë të lartë në vit të parë këtu, kam kandiduar për qeverinë studentore. Ka qenë hera para ta mëftuan, unë atje, pas një muaj fushat që ishte një qeverinë studentore, nuk ishte asë gjaj serioze, ajo ndjesi e fushatës një mujore më dha të gjithë ndjesin që u marrë në sken kur jam. Është pak e vështirë për artistët që darin në sken të marrë një ndjesi të tillë në jetën e tyre normale. Dhe unë këtë e kuptova që mund ta mira vetëm nga fushata, mi që u do pësova njërë 5 kile,
seria gjithkohë. Më shumë se nga baleti. Më shumë se nga baleti, nga stresi. Po aty e kuptova që ishte diçka që më jepte një lumturi shumë të madhe dhe në një far forme mund të më zëvendësonte dashurinë time shumë të madhe që është kërcimi, në një moshë kur unë do dua që të tërhiqem. Dhe realisht më pëlqen shumë. Këtë vit madje isha inspektorja e zgjedhjeve gjenerale në New York. Shpresoj vitin tjetër që kemi këto zgjedhje prezidenciale që janë një gjë shumë e madhe për ne në Amerikë, të jem po prap pjesë e kësaj. Dhe pasaj fati e di vetë. Tani ti do voton në Amerikë? Tani votoj. Kam votuar edhe këtë radhë, po nga që janë zgjedhje generale, nuk është vitin tjetër janë unë kam të drejtën e votës presidentin, një lumturi shumë e madhe. Po këtë do votoj. Të shikojmë se kush do shkojë deri në fund të republikanët, dhe atëherë ta mas mirë. Republikane, do më thonë. Unë jam republikane, por sigurisht që ka të bëjë edhe kandidati se kush do të jetë deri në ditën e fundit. Ah, okej, okay. Se kështu votohet në Amerikë? Po, presi, je, po presni, jo, nuk e keni të ndarëshën nga katra gjyshi për këtë votoni. Nuk e kemi, jo, jo, as politikën, as fenë, as gjë vendosim vetë. Po, ti me vërtet e mendon alternativën për të rikthyer në të ardhmen në një moment Shqipëri dhe për të dhënë kontributin tënd politik? Politika ka shumë deg, pavarësisht se sigurisht unë kam qef të jem pak delusional, kur i themi, që të mendojmë dhe të vëmë synime shumë të mëdhaja, se duke më bërë synime të mëdhaja, pak ndorrim ato të voglat. Politika ka shumë anë me të cilat ti mund të jesh pjesë e saj dhe të ndihmosh njerëzit. E mendoj shumë shpesh, e mendoj sepse dua të jem prapë pranë njerëzve dhe publikut edhe pse në një mënyrë tjetër. Harvardi besoj që është një krenari. Ti e ke nxjerr edhe në story, pa. Kur u pranove. Më trego pak, si ka qenë kjo eksperiencë në një nga universitetet më të mira, më të lakmuara në botë? Akoma është pak si ëndër. Unë e kujtoj vetëm kur prindrit e mi kujtojnë, sa janë aq krenar, sa e përmendin gjatë gjithë kohës, dhe mua më shbër tani them, kam bërë vetëm detyrën time. Unë kam aplikuar, unë kam aplikuar komplet rastësisht gjatë Covidit. Unë gjatë Covidit unë isha në New York dhe më zuri në New York dhe unë nuk le vizë, sa atje na e bën edhe shumë të vështirë dhe unë kam ndenjë 6 muaj vetëm në shtëpi. Dhe ndërkohë që isha në shtëpi, thash, të aplikoj për master, se unë në shkollën e artit kisha mbaruar. Thash, po jam se jam, pse mos aplikoj për master? Aplikova dhe nuk e di se si fitova, as vetë, jo, për posë sepse më kam vërtet nota shumë të larta, kam nisatare shumë të lartë, mendoj që ndikon shumë dhe fakti që jam artista, atje artistët i shohin me një sy të jashtëzakonshëm. Kur ata të shohin si artiste, dhe unë kur i them, jam balerina, ato thënë, a ti e ushtare, ti do t'jesh ka që mirë studime. Nuk e arroj, gjithmonë ma kanë thënë, sepse kanë e din që ne kemi një loj rigoriziteti në punë, dhe ato me ndërën që të kisha në studime. Shiko, është e kundër ta me Shqipërinë, se unë këtë do të pyese tani, shumë shpesh balerinët, para gjukohen balerinët, sportiste, që mëse këto nuk mësojnë shumë, mëse këto janë ignorantë. E ke ndjerë ti këtë para gjukim në Shqipëri? E kam ndjerë, jo shumë, do shta për faktin që unë kam qenë dhe gjatë kohës në studime, por për shumë mi kesha të mija, të cilat nuk kanë bërë një shkollë të dytë, dhe pse duhet ta bëjnë, për gjithsa ata janë artiste dhe kjo është puna e tyre, ndihet pak, por kjo nuk është problematike. Unë duhet ju them ti ke provuar vetë dancing dhe e din, por që një balerin i mirë duhet jesh tepër inteligjent. Unë mendoj se balerinët janë shumë inteligjent, por e mira unë personalisht gjithmonë kam dëshirë kur askush nuk mbetet vetëm me diçka, vetëm një profesion në jetë. Është nevojë, sidomos kur je vajzë, ke nevojë domethënë të shpërndahesh pak më shumë. Shumë vërtet. Edhe pse ne themi si themi si vajin lakra, po duhet të shpërndahesh pak si jetë, asnjëherë nuk i diet. Po ti e di që kur të vish duhet kandidosh për ca vite, është për kryeministre ose për çfarë ti të duash, do fillojnë media do nxjerrin fotot e tua duke bërë sparkatën. Shiko sa e ka hapur këmbët kjo, kjo s'mund të jetë kryeministre. Shiko e ka dalë me këtë fundin e shkurtër. U mendoj që ne e kemi kaluar atë etapë dhe mendoj që të e kalojmë edhe më shumë kur të vi koha ime. Mbaj mend një intervistë me Melanie Trump kur ishte në një forum, kishte bërë shumë gjëra dhe atë i than sa e bukur dukesh dhe çfarë firme është kapelja jote. Dhe ajo i tha, "U kam bërë shumë gjëra sot, nuk dua të flas për kapelen time." Dhe atë sigurisht e paraqykoi sepse është një vajzë e bukur, ka qenë modele dhe është për ta është vetë gruaja e presidentit. Po ajo është shumë më shumë. Kjo ndodh, pra kjo ndodh dhe në Amerikë, kjo ndodh në shumë vende të botës. Por ti mund ta ndryshosh, ti mund ta ndryshosh, duke treguar veten dhe njerëzit fillojnë të të njohin më mirë edhe se jo ti je që para gjykimit. Kaq pozitive dhe kaq e qeshur dhe ke momente ti shpërthimi, nati, agresiviteti, po them pasi fjalë madhe. Un jam nevrike, shoqëruar zotë që kam kërcimin që më heq ato nervat e këqija dhe pasi kërcej, unë jam njëri më i lumtur në botë. Jam pozitive, jam shumë pozitive dhe shoh madje i më më korrigjon thotë ti shikon gjithmonë të mirën kudo, nuk kishe as kujt të keqe, unë i them unë e shoh, por nuk dua ta evidentoj.
Ko, u qartësuam, jesh shumë mirë me punën, me shkollën, shtetas e amerikane tashmë. Të shpyesësh. Tani atë që kemi me rak. Jo, shiko në Instagram, shohim ca duare mbasere, ndonjë cop këmbe, ndonjë vesh. Dhe kemi kuptuar që dikush në jetën tënde është. Dhe unë nxjerr duart jo se nuk është i pashëm, edhe pse për mua sigurisht është më i pashur në botë, sepse unë kështu më duket, është jam e lumtur, jam e plotësuar, jam e qetë. Jeta shumë e gjatë, shpresoj që t'jemi gjithmonë kështu siç jemi sot, por kam shumë qejf që nuk dua ta mbaj private, dua ta tregoj që unë jam shumë e lumtur dhe e plotësuar, por dua ta mbaj private vetëm në sensin që ai nuk është një person publik. Unë jam shumë e lumtur që nuk është një person publik dhe sikur është një pjesë e imja që nuk ma prek dot njëri vetëm për faktin që nuk është person publik, edhe pse Shqipëria është më vogël. Po ai e pëlqen këtë fakt apo thotë njëri pse s'më nxjerr komplet, dua të shoh. Jo, ai nuk e ai jo, është shumë okay me vetëm dorën e tij. Pëlqen mjafto vetëm dora. Mami dhe babi ndjenin këtë presionin të thonë, po hë tani kur do e zyrtarizosh, kur do na martohesh, kur... Edhe unë t'ju them atyre që po sikur të bëj një dasmë, ato thonë është herët kishin mami dhe babi. Ata nuk e duan. Ata janë prindrit të rrallë, them unë, me që kam parë në rrethin tim, që nuk ndorojnë as martesën time, pa tjetër që ato mendojnë që të dëshironin, që të bëheshin me nipër, me mbesa, absolutisht, po janë kaq të fokusuar të kunë, sa që për ata çdo gjë tjetër është plotësuese nëse unë e dua, por se kanë ndëruar kur ata, tema ata gjithjetë janë shumë të lumtur, edhe unë jam shumë lumtur. Dhe në të drejtë. Gocës mami dhe babi, në fakt ti e ke treguar gjithmonë lidhjen e fortë me prindrit e tu. Ke pasur ti momente të caktuara pas së gjatë adoleshencës kur gjithë kemi ato momentet e rebelizmit me prindrit, momentet e luftrave, të konflikteve, apo gjithmonë ka qenë një marrëdhënie e përsosur? Asnjëherë ka qenë e përsosur, kështu që uroj të jetë edhe më amarën. Na jep sa do thënë, na jep sa receta që ta dim ose për ato që po na ndjekin, sidomos realitetin shqiptar ka problematika të shumta të prindërve me fëmijët që nuk kanë komunikimin e durë dhe marrëdhënien që të dëshironin. Unë i quaj shokët e mi të ngushtë, unë çdo gjë që e them, aty ne kemi një grup chat të tre bash, dhe çdo gjë që unë e them, gjithë jetën e kam thënë dhe ti me mëje dhe ti me jeti, qoftë edhe nëse bëje fjala për meshkuj, që vajzat e kanë më të vështirë, por është edhe mënyra se si ata ma kanë bërë jetën. Unë e baj mënd që sa herë unë dilja, i matë kur nuk më ka pyetur me këpotel, sa do rish, dhe mua kjo loj lirie dhe kjo loj besimi që më kanë dhënë, më ka bërë që kur mos e thyë këtë, se nuk mund të thyësh besimin e dikujt që ta le pa kufi. Por në të njëjtën anë ato kanë qenë prindër tepër strikt kur vjen puna tek profesioni im dhe tek mësimet e mia. Unë mamit madje i mbaj mend kur kam qenë e vogël 7 vjeç, kam pasur një hekur lodrash, dhe atë hekurin ma ka thyra, ma ka hedhur vetëm se unë kisha marrë një 9 në mësime. Do të thotë atëherë unë i thash mamit, ishte fajot, pra ne ose kurosa masi. Atë hekurin e vogël. Por ato kanë ditur, kanë qenë prindër shumë të mirë për të mbajtur një balans shumë të mirë. Dhe unë ju them, është e vërtetë që nuk ka libra për t'treguar si ti jesh një prind perfekt. Por nëse do kishe një libër që tregon të si ti jesh një prind shumë i mirë, do t'ishit ju të dy aty brenda. Oh, sa bukur. Ti e ke ndjerë ndonjëherë mungesën e një vllaje ose motre? Jo, të them të drejtën. Jo, ndoshta edhe për faktin që unë kam një djalë teze, të cilët jemi pothuaj moshatar dhe ne jemi rritur gjithë jetën bashkë. Sigurisht që ndosha nuk e ndjesin, nuk e diqin çfarë më mungon. Por fakti që tani jam shumë e lumtur dhe s'kam kërkuar asnjëherë. Nuk e kam kërkuar, jo. Nuk e ke kërkuar, nuk e ke dashur. Don të qëndrën e vëmendjes ti. Edhe kjo mund të jetë, edhe kjo mund të jetë. Më kanë thënë duke se ke dashur që mos ndash pasurinë, po jo nuk është ajo. Jo nuk është ajo. Nuk e kam ndjerë të nevojshme realisht. Dhe me qenë se jemi te pasuria, ti e di dhe janë komente që bëhen shpesh herë. Më kjo Adela, ku i gjen që vishet me firmato? Ku i gjen lekët që udhton kaq shumë? Jepi shpejto, se do bësh politikane. Jepi përgjigje tani, jepi llogari. Kjo është një gjë që diskutuar shumë vite me radhë. Unë pagesën dhe rrogën e kam parë, e parë e kam marrë në moshën 15 vjeçare kur fitova Star Akademin. Dhe bëhet fjala për pagesa realisht shumë të mëdhaj, një rrogë deputeti sot, në kohët që ne. Artistët, nëse janë të fokusuar mirë të karriera e tyre dhe janë produksione shumë me vlerë, paguajnë shumë mirë. Por poshtë kësaj,
un jetoj në Amerikë, un punoj në Amerikë, un përpos se kërcej jam trajnere në Amerikë, kam dhe punët të tjera, kështu që jam e zonja shumë që t'ja dalet, por mos harrojmë që jam dhe nga ato njerëzit që e shijoj shumë jetën dhe nuk e lë, si më thënë, ato të shkret që ta ruaj në sërtar, jam nga ato natyra që e shpenzoj. Kështu që mund të ketë njerëz që kanë shumë më shumë se unë. Thjesht mua më duket se kur i thot thotë ajo Carrie Bradshaw, unë e kam në dollap prandaj. E kemi parë, kemi parë, kam në dollap. Për ta mbyllur me një tjetër merak që kanë shqiptare, do unë jam zëri shqiptarëve. Me Lein, pse të kemi parë më thënë? Me Lein e nuk kemi postuar, por unë me Lein mbetemi me kesha shumë të mira. Sigurisht që jeta pak na ndan në sensin që njëra është atje, tjetra këtu. Lila ka pas shumë emisione televizive dhe nuk ka pasur as mundësi që të vi në New York. Kur ne jemi këtu ne takohemi, këto dy vitet e fundit unë ka filluar të mos nxjerr shumë gjëra nga jeta ime private, për shkak se shumë për njerëzve nuk janë publik, po edhe me Lejlën tani njerëzit ne e dim që ne jemi shumë shoqe të mira. Nuk është se është e nevojshme që gjithë kohës të mbetemi mikesha. Shqiptarët, shqiptarët janë shumë të qetë, ne jemi shumë mirë. Jeta sigurisht nuk mund të rinë 24 orë siç rini bashkë për shkak të jetës që ndryshon. Se çdo kush tani zë vendin e vet, partneri do orarit e tij, familja do orarit e tij, shoqëria po ashtu, shkolla po ashtu, që unë pres deri në maj që të lirohem, por ne jemi mikesha, jemi shumë mirë. Okej, okay, se ne kontrollojmë çdo muaj, unë shoh vetë aty janë bër unfollow në Instagram. Jo, harroj. Kur nuk ndodh, jo asnjëherë. Unë thash për ta mbyllur, por për ta mbyllur fare, nuk dua ta mbyll këtë intervistë, është gjithmonë bukur kur ke personazhe që flasin edhe kanë çfarë tregojnë. Planet e tua, si në balet, kërcim, si në politikë, le të themi, planet afatshkurtra. Ti the për politikën që janë zgjedhjet, po zgjedhjet. Me baletin e kisha lënë një pjesë e imi, a mendoj që ta linte pak më njanë. Para ca ditësh, partneri im në Amerikë, Krista Lipi, më tha, do fillim sa pak të trajnohemi, tha për qef. A e dinte ai, sa shkoja një orën atje, do më kujtohej gjithë ajo dashuria dhe kështu që po mendojmë që momentin që mund të kthehem, ne të rifillojmë dhe të konkurrojmë në ballroom dancing në përgjithë Amerikën. Kështu që ky është plani afatshkurtër. Pastaj pas kësaj nuk i diet asnjë. Faleminderit shumë që ishe. Faleminderit ti. Unë nuk naqa shumë, shijova shumë edhe sa më shumë vajza si Adela. Të falenderoj shumë. Bashkë do shihemi pas pak, tani e kanë radhën ata dy skandalozë.